Gjykata e posaçme vendosi të shtyjë më 12 mars shqyrtimin e kërkesës së ish kryeministrit Sali Berisha dhe dhënë drejtë tij Jamar Bërmaltezi për revokimin e masës së sigurisë. Shkaku bë kërkesa avokatëve të personave nën hetim, që ata të njiheshin me informacionin e paraqitur nga prokuroria e posaçme. Gjatë seancës avokatët e ish kryeministrit kërkuan përjashtimin nga çështja të gjyqtares Irena Gjoka për një anshmërim. Një nga arsyet ishte nxjerrja nga anë e saj e vendimit për dhënien e lejes zotit Berisha në kuvend, 2 apo 3 ditë përpara se mbrojtja të njihej me vendimin dhe të dilte vendimi zyrtarisht. Sigurisht ne kërkuam dhe do të kërkojmë që të hetohet deri në 1, sepse dalja akteve procedurale, siç është dhe vendimi, përpara se të jepet palve, përbën një shkelje shumë të rëndë. Avokati Gjokuta e tha se nuk ka asnjë element korruptiv të kryer nga ish kryeministri, ndërsa procedura e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani ka qenë në rregull, e provuar me akt ekspertimi. Absolutisht ata s'kanë çfarë veprime të kryejnë. Ai informacioni ishte një informacion i përcipt, e lexuan dhe e lanë aty, në fund kërkuan që të lihen masat e sigurimit. Shikoj, mos prisni, domethënë gjykata sot ishte kaq e merakosur saqë ne duhet të mbaronim shpejt se kishte gjyqje të tjera, e kuptoni? Ky është seriozitet i standardit. Sali Berisha dhe dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi po mbahen nën masën e sigurisë arrest në shtëpi. Të dy po hetohen në ndyshimet për korrupsion në lidhje me procedurat e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani.